Segmenti rrugor me gjatësi 7 kilometra nga Repsi deri në Ishburgun Famkeç të Spaqit në Mirëdit do të mbajë emrin rruga e mundimeve. Vendimi është marrë nga Këshilli Bashkiak i Mirëditës në nderim të sakrificës së familjarëve të ishte burgosurve politik, ndërsa ceremonia e emërtimit të kësaj rruge u organizua në 48 vjetorin e revoltës së Spaqit. Ka herë duhet edhe forca. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin autoritetet lokale, ishte burgosur politike, familjarë të tyre. Rruga prej këtu ka qenë jashtëzakonisht e vështirë për familjarët. Ngarkum në rradhë të parë me emocione, me dashni, me përkushtim, për dashurinë e tyre në Spaq, por edhe me ushqime, edhe me mjete të tjera jetësore, janë detyruar që ta bajnë këtë rrugë nga këtu deri në burgun Famkeç të Spaqit në çdo kohë të vitit. Verë, dimën, në temperatura të ulta, në temperatura të ngjashta, në borë, në shi. Dhe sakrificat e tyre janë pa numër ta. Gjykoj që emërtimi është i drejt me që rruga nga këtu deri tek burgu i Spaqit të quhet rruga e mundimeve. Pasi edhe brezat që do të vinë me këtë emër do të kujtojnë të kaluarën, po ashtu edhe me burgun e Spaqit që bashkia Mirëdit po bën të pamundurën për ta kthyer vërtet një muze të kujtesës, që të mos harrohen këto vujtje dhe mundime. Kjo është një rrugë vërtet e mundimeve. Paralelizmi, unë nuk e di se e kanë përzgjedhur, është me rrugën që bëri Krishti me kriqin në qafë, që ishte pothuaj kaq kilometra sa është kjo rrugë, e Zoti i përputh. Ne u detyruam për 45 vjet të ngrinim kriqin tonë, vajza, djem, fëmijë, pleq, plaka, burra, me mundim të madh, e përshkuan këtë rrugë për të parë djemët, babalarët, vëllezrit të mbyllur në një nga kampet më të tmerrshme, jo vetëm të Shqipërisë, por të gjithë kampit socialist të kohës. Familjarët të ishte burgosurve tregojnë vështirësitë dhe mundimet që kalonin për të vizituar njerëzit e tyre në qelitë e burgut. Një kja rrugë, kohen shumë rrugë vështirë për familjarë që kanë ardhur. Pa mu më kanë ardhur familja një herë në muaj dhe ma dash shumë herë dhe jem, me bajt nanën në krah, për më ardhë dhe ratje se ishte pa mujtën për me hecë edhe vjetër edhe në mosh, pra plus me bajt edhe thesin e ushqimeve. Urni ka kënë nga dega mëndshme, që mas me i leju, shoferët me marë familjarët e janë miqve, pushtetit popullor. Me pas të pranishmit në këtë aktivitet, të udhëtuan drejt Ishburgut Famkeç të Spaqit, ku mbajt një veprimtari përkujtimore në ndërim të 48 vjetorit të revoltës.